Universiteti Evropian i Tiranës zhvilloi këtë fundjavë një konferencë shkencore lidhur me tranzicionin dhe demokracinë në Shqipëri. Studiues të ndryshëm nga Shqipëria, Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara folën për ecurinë e qeverisjes dhe demokracisë shqiptare gjatë 25 vjetëve që nga rrëzimi i komunizmit. Ata thanë se Shqipëria përballet sërish me qeverisje problematike dhe abuzim me pushtetin nga politikanët kryesorë. Vëmendje tërhoqi studimi i doktor Eles Biberaj, i cili tha se politikanët shqiptar ndjekin politika personale dhe nuk punojnë për kompromisin. Korrespondenti Iliriana Golli njofton nga Tirana. Studiuesi i njohur të jetës politike dhe sociale të Shqipërisë analizuan ecurinë e demokracisë shqiptare në një konferencë shkencore të organizuar nga Universiteti Evropian i Tiranës. Krahas Servet Pullumbit dhe Ylli Bufit, Spartak Ngjeles dhe Gabriel Partosh, vëmendjen e auditorit e tërhoqi studimi i doktor Eles Biberaj mbi tranzicionin politik nga diktatura në demokraci dhe deri në ditët e sotme. Ai tha se politika shqiptare mbetet e bllokuar dhe jo funksionale dhe se vazhdimësia në pushtet e elitës së vjetër ka ndikuar negativisht. Ndryshimet e Konstitutës dhe Kodit Gjedor në vitet 2008-2009 solën për qëndrimin e pushtetit të krejt e partive, duke quar në një degradim të rëndësishëm të demokracisë brenda partive. Udhëheqësit e partive kontrollojnë sot dhe përcaktojnë listën e kandidatëve, çka u dëshmua edhe në procesin e tanishëm të përzgjedhjes së kandidatëve për zgjedhjet vendore të qershorit. Zoti Biberaj tha se pas zgjedhjeve të vitit 2013, vendi rëshqiti shpejt në stilin e politikës konfliktuale, ashtu si gjatë 25 viteve drejtuesit kryesorë treguan politikanë të dobët dhe nuk i besuan kompromisit në qeverisjen politike. Sipas tij, elita politike punoi për të shkatruar kundërshtarin me retorika të ashpra, korrupsioni ka depërtuar në të gjitha nivelet e qeverisjes dhe të shoqërisë, pasuria dhe pushteti janë përqendruar në duart e një grupi të vogël njerëzish, ndërkohë që pjesa më e madhe e popullsisë jetojnë në varfëri. Është e qartë dhe këtë e them me vëmendje se elitat e tanishme nuk kanë gjasë të ndryshojnë në themel kulturën ekzistuese politike, stilin e qeverisjes dhe mënyrën se si e trajtojnë njëri tjetrin. Këto elita janë gurosur në qëndrimet e tyre dhe politika në Shqipëri mbetet tepër informale dhe personale. Ritmi i demokratizimit përgjithsisht e ka humbur vrullin. Studiosi i njohur Eles Biberaj tha se shkelja e ligjit është bërë një dukuri e përhapur dhe kjo ndikon për keq në ndarjen e pasurive të vendit në mënyrë të ligjshme. Sipas tij, vetë institucionet e zbatimit të ligjit, qeveria, policia, prokuroria dhe gjykatat e kanë minuar luftën ndaj korrupsionit. Ai tha se bllokimi i të zgjatur politik, rritja e ngadalt ekonomike dhe një seri skandalesh korrupsioni e kanë dëmtuar rënd qeverisjen. Por Komiteti Ndërkombëtar po tregohet gjithnjë e më pak i prirur të përdor levat e rëndësishme që ka për të ndikuar te kundërshtja shqiptare, pasi siç duket ka krijuar bindjen se situata në Shqipëri ndryshon tepër ngadalë. Kjo përforcon mendimin se Bashkimi Evropian nuk ka gjasa ta pranoj Shqipërinë në të ardhmen e afërt, duke patur parasysh problemet e saj politike dhe institucionet e korruptuara. Prandaj, ndryshimi i vërtet do të duhet të arrihet nga brenda. Kryetarët e partive politike, tha zoti Biberaj, kanë pushtet të pakufizuar në partitë tyre dhe në institucionet shtetërore. Ata zgjedhin deputet besnik ndaj tyre, të gjithë punojnë për fuqinë e kryetarit dhe shumë rrallë ka mendime të pavarura, ndërsa korrupsioni është mbizotrues. Shqiptarët nuk janë të kënaqur me nivelin e demokracisë dhe ekonomisë së vendit, tha ai, dhe çështja është nëse ky regjim hibrid do të bëhet më pak apo më shumë demokratik më tej. Në të ardhmen e afërt, sipas tij, demokracia shqiptare nuk pritet të përmirësohet shpejt, sepse politikanët ndjekin sjellje dhe qëllime personale. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.